komëna, jo se dim refrenin. Falë kongën e re, apo se ajo e ko... Njënore ko kongë... A vitër pa fajtia? Ajo është avritët pa fajtia? Ajo është komandant, ajo është avritët pa fajtia. E dhe këkongën e reta? Unë komandant është avritët pa fajtia, po kësha thonë mos e prej kushtarin timë. Me mirë. A kënojnë a pashkë të ty? Kënojnë pa. Hajde. Hajde. A pianis? Eren, veç pak gitarë diqka, një rritë me najon? Kjo është i momente, i doajtë. Që s'këna ma mirë, se ramu sharadina i mus janë i seqë. Hajde, jo, veç pak një refren. Po, oke. Refrenin apo për fillime? Një refren, veç refren. Mos e prej kushtarin tim që ti riririn, le regurin le të pëshoj në vendin e ti. Po, po dhe po janë zonë, hajde e fatë mira. Nëse s'jam atje, ku i ndeza zjarët, dëshirat e mija, do t'i shuajnë manet, me trup jam këtu. Me zemër atje, shpirti më vlëzër, në Kosovë vjene jushe. Mos e pre kushtarin tim, që t'i rinirin, lere gurin i let pëshoj në vendin e ti. Ashtë bo, mjaftë. Me emocione ke kemë do. Ashtë bo, që munë më dhe këngëtore mu. Është një këngë që fatkecisht është shumë aktuale, sepse ju e dini që djemë të ushtrisë shqimtare të Kosovës, e ushtria shqimtare të Kosovës po mbahet padrejtësisht në Hagë, po gjikohet padrejtësisht. Pra ndaj, deshtëm apo s'deshtëm kjo këngë nëse dëgjohet tash, jep emocion. Dhe vetëm ajtë që... Së po thamë s'ka të jakë shqiptari, po ajë që se dim vlerën e historisë venit vetë nuk pa emocionë.